I want to welcome Prime Minister Edi Rama of Albania. Dua t'i uroj mirëseardhjen kryeministrit Edi Rama nga Shqipëria. Kryeministri Rama është një mik i madh i popullit hebre, një mik i madh i shtetit hebre. E mund të them po kështu edhe një mik i madh i imi. Ai përfaqëson shpirtin e vërtet të Shqipërisë. Ndoshta njerëzit nuk e dinë dhe bota duhet ta di që Shqipëria ishte i vetmi vend europian që gjatë Holokaustit pati një popullsi hebreje brenda Shqipërisë që u rrit e nuk u mpak. U rrit sepse shqiptarët, muslimanët shqiptar, në frymën e moderimit, në frymën e tolerancës, në frymën e dinjitetit njerëzor, mbrojtën një qindra hebrej që jetonin aso kohe në Shqipëri e po kështu mikpritën shumë të tjerë. Ky është shpirti që ju përfaqësoni. Kjo është ajo histori që, siç po flisnim pak minuta më parë, është histori që bota duhet ta njohë. Kjo është histori, siç ju thatë, që frymëzon filma. Njerëzit duhet të njohin rolin e jashtëzakonshëm, rolin moral që Shqipëria luajti gjatë orëve më të errëta të historisë njerëzore. Kjo është ajo frymë që ju vazhdoni ta ushqeni dhe sot, miku im i mirë Edi, ju qëndroni me kurajë kundër atyre që duan t'ju sprapsin, ju qëndroni krah së vërtetës, ju qëndruat krah Izraelit kur u sulmuam nga barbarët. Busulla juaj morale nuk u lëkund. Dhe kjo është diçka që ne e vlerësojmë thellësisht dhe që ju shenjon se një udhëheqës të jashtëzakonshëm të popullit tuaj dhe mendoj për ato segmente njerëzimi që duan që e vërteta të mbrohet e të mbrohen vlerat morale që bashkë ndajmë. Po kështu, e jo çuditërisht, ne po ndërtojmë marrëdhënie të shkëlqyera midis Shqipërisë dhe Izraelit. Dhe numri i turistëve izraelit që kanë shkuar në Shqipëri është rritur me 800%, ndoshta 1000 dhe së shpejti do të bëhen shumë më tepër. Dhe mund t'ju them të gjithë izraelitëve që Shqipëria është një vend i mrekullueshëm me njerëz mrekullueshëm, kështu që shkoni atje. Kjo ishte e para. E dyta, kemi kompani investues izraelit, të cilët i dinë që ka një mundësi të madhe ekonomike në Shqipëri, ka një orientim drejt tregut të lirë dhe që ka gjëra që mund të zhvillohen së bashku me shqiptarët. Kjo do të çohet edhe më tej me çeljen e dhomës tregtisë në Jeruzalem, mendoj nesër, me praninë e kryeministrit Rama. Dhe kjo është diçka që mendoj se do të çojë përpara lidhjet ekonomike. Dhe së fundi, do doja të thoja që ne po kështu kemi një mirëkuptim që shkon përtej interesave, por në ndjesën më të thellë të simpatisë njerëzore, njohim që ka një themel afërsie e vllazërimi midis dy popujve tanë, e dua të them edhe një bazë vllazërimi midis të dyve prej nesh. Faleminderit, kryeministër. Dua ta theksoj edhe një herë se Shqipëria e Izraeli ndajnë marrëdhënie të shkëlqyera që i kanë rrënjët në miqësinë e thellë midis popujve shqiptar dhe hebre, farkëtuar përmes shekujsh historie, kur më shumë se një herë hebrejt që iknin persekutimit në perëndim erdhën e u vendosën në brigjet tona. Trashëgimia unike historike e Shqipërisë në mbrojtjen e hebrejve gjatë Holokaustit e bën këtë lidhje thellësisht të veçantë. E për mua, për ne, është dëshmia e kurajës morale të gjyshërve tanë, një dëshmi që kurrë nuk duhet ta harrojmë, e duhet bëjmë gjithçka për ta trashëguar brez pas brezi. Qeveria është plotësisht e përkushtuar për ta kremtuar këtë trashëgimi të çmuar nga historia dhe mban një qëndrim të vendosur, të qartë e të pandryshuar kundër antisemitizmit, si brenda vendit ashtu edhe ndërkombëtarisht. Edhe pse popullsia shqiptare me shumicë muslimane u bashkua me solidaritetin në mbarë botën, me vuajtjen e popullit të thjeshtë palestinez gjatë luftës në Gaza, shqiptarët nuk u mblodhën në mitingje urrejtjeje kundër Izraelit, e as projektuan zemratën e tyre për dhimbjen e tmerrshme të popullit palestinez mbi numrin në rritje të vizitorëve hebrej në vendin tonë. Kjo përbën një kontrast shumë të theksuar me atë çka për fat të keq ka ndodhur në shumë pjesë të tjera të Europës, ku antisemitizmi edhe një herë u shndërrua Në një prani thellësisht trazuese. Vendi ynë qëndron në mënyrë të palëkundur kundër antisemitizmit, po aq sa qëndron kundër islamofobisë. Ne qartësisht refuzojmë të lejojmë urrejtjen apo diskriminimin të udhëheq mendimin, veprimet apo marrëdhëniet tona me popuj e vende të tjera. Vizita në Nova Site dje, menjëherë pas mbërritjes, ishte thellësisht trazuese. E megjithatë pata një ndjenjë lehtësimi moral kundrejt shpirtrave të atij vendi të dhimbshëm, duke e ditur që kurrë nuk i lam në baltë, qëndruam krah pengjeve dhe familjeve të tyre dhe kundër kasapëve neonazistë të Hamasit, veprimet e të cilëve kanë sjell vuajtje të padurueshme jo vetëm për izraelitët, por për një kohë shumë të gjatë edhe për motrat e vëllezërit tanë palestinez, të dehumanizuar nga Hamasi deri në pikën e katandisjes në instrumente lufte, kthyer në një infrastrukturë mbrojtjeje prej mishi e gjaku, mish për zjarrin e terrorit. Unseen, unheard in the history of barbarism. Diçka e paparë dhe e padëgjuar në historinë e barbarive. Shqipëria është e nderuar që bëhet pjesë e bordit të paqes themeluar nga presidenti Trump dhe e shoh këtë ftesë jo vetëm si një njohje, por edhe përgjegjësi morale. Ne do të vazhdojmë të mbështesim të gjitha përpjekjet përfshi planin e paqes për Gazën të presidentit Trump dhe do të luajmë rolin tonë brenda forcës ndërkombëtare për stabilizimin e Gazës. Me Izraelin, ne vazhdojmë të thellojmë bashkëpunimin në fushën e mbrojtjes, sigurisë e sigurisë kibernetike e kundër terrorizmit. Kryeministër, më lejoni të shpreh edhe një herë mirënjohjen tonë të thellë ndaj Izraelit për mbështetjen kritike gjatë sulmit kibernetik masiv të Iranit kundër Shqipërisë. Ashtu si Izraeli, Shqipëria nuk ka asnjë marrëdhënie diplomatike me Iranin, një vend i madh me civilizim të jashtëzakonshëm që është shndërruar në një ishull terri nga urrejtja e verbër kundër çdo drite. E ndërsa lutemi për shpirtrat e panumërt që kanë humbur ditët e fundit në zjarret e komejnizmit, mbajmë shpresë dhe bindje se ditët e vrasësve të Teheranit po vinë drejt fundit. Nga ana tjetër, mirëpresim rritjen e tregtisë dhe të investimeve, mbështetur në ekspertizën teknologjike të Izraelit e sidomos marrëveshjet e që po arrim ditë pas dite për të ndërtuar bashkërisht një prodhim të ri të mbrojtjes e sistemit ushtarak dhe falë partneritetit me Izraelin, po rikrijojmë kushtet për prodhimin Made in Albania të sistemeve të mbrojtjes që të shtrihet edhe jashtë vendit. Në këtë frymë të bashkëpunimit në rritje, do të përurojmë nesër, siç ju e përmendët, hapjen e dhomës së tregtisë në Jeruzalem, që synon të forcojë lidhjet e biznesit e të nxitë Shqipërinë e mundësitë e saj si një vend që po zhvillohet fort. Së fundi në radhë, por jo nga rëndësia, dua ta përmbyll me notën më mbresëlënëse e më inkurajuese në këtë marrëdhënie, turizmin dhe shkëmbimet midis njerëzve, të cilat më së fundi po rriten ashtu siç duhet, mbështetur nga fluturimet e drejtpërdrejta midis Izraelit dhe Shqipërisë. Dua që të ftoj ngrohtësisht të gjithë popullin hebre të vizitojë Shqipërinë e të zbulojë një tokë të jashtëzakonshme, jo vetëm për nga natyra, por për nga shpirti i saj, që siç një vëzhgues hebre e përshkruante përpara luftës së dytë botërore, është një vend ku hebrejt mund të jetonin hapur, të sigurt dhe me dinjitet të plotë. Faleminderit, kryeministër. Faleminderit juve. Mr. Prime Minister, welcome to the Knesset. Hello, hello, Mrs. Rama. Very nice to meet you. It's a pleasure. Welcome to the Knesset. Please, the Director General of the Knesset, Chico Edri, the General Secretary of the Knesset, Dan Marzouk. Please. Indeed, just for For you. This is not the first time we meet. We had quite a few chances to shake hands, but this time we will remember. Yes. Very special. Thank you. Okay, so everything. אדוני, מסדר כבוד משמר הכנסת ערוך ומוכן לסקירתך. Please. This is the Knesset Guard. Military weapons, Uzi, Traditional Israeli song. We will be taking a right hand turn. Qëndrojmë këtu në pjacën e përkujtimoreve të Knesetit. Në të majtën tuaj është Gal E që përkujton ushtarët e rënë izraelit që është bërë në 2007-ën. Ky simbol përfshin çelik, gur, zjarr, ndërkohë që tjetra është bërë në 2025-ën nga Gelal Icit. Gra, burra e fëmijë janë vrarë në sulme terroriste qysh prej themelimit të këtij shteti. Dhe në fakt këtu ne nderojmë kujtesën e tyre dhe ofrojmë shpresë. Vendosja e këtyre monumenteve krah për krah në Knesset, dhoma e njerëzve, është shprehje e dhimbjes përbashkët të shoqërisë sonë dhe reflekton mbi unitetin tonë, ushtarët në front dhe civilët në vend, vëllezër e motra në jetë e vëllezër e motra në vdekje. Gjatë dy viteve të fundit, këto monumente dhe vlerat që përfaqësojnë kanë qenë mjaft veçanta për popullin e Izraelit. Kujtesa e viktimave të masakrës së tetorit dhe atyre që kanë humbur jetën qysh prej atëherë dhe shpresa për kthimin e pengjeve të humbura. Këto vlera përkujtime, shpresa mund të shprehen edhe nga thëniet në secilin prej monumenteve, thënia për viktimat e akteve armiqësore, ngrihen nga monumenti dhe vijnë tek libri i Isait dhe tregojnë që drita juaj do të lind prej kësaj dhe ndërkohë dhe një varg tjetër nga Lea Goldberg, prej gjakut tuaj do të çel agimi. Celebrating 60 years for this building. Before it was in Jerusalem, in Beit Frume. We made it right this year, 2025, the museum of the Knesset. So it's a fascinating place to visit. ליאת, אנחנו עולים? Thank you. We didn't have enough photos, so let's have another one. Okay, gentlemen, if we can please look here to this camera. And can we have a handshake as well, please? Okay, that's fine. Thank you very much. And then we have the delegation. Can we have a step to the left, please? Justin Wait, wait. Everyone. Just a second. Again, let's all please look here to the middle. Over here, please. It's enough women to surround us.